Me pasë. Po, ideja ke që ta shojmë pakës një përshtypje, ku është lokacioni saksisht, në ashtë asë cili prej nesh, paka shumë kemi hullumtu në Google, e kemi gjithë ku gjindët lokacioni, po na imi hi pak ma fel, e kemi modelu komplet shpinë, tu bazu prej fotove, tu bazu prej videove cilat janë transmitu, edhe imi mundu me përshtat paka shumë që me mujtë me logarit, qysh do këtë vila realisht, sa ka mujtë me kushtu, po une mas pare qa kisha njës prej parcelës, nëse dalim Gjeoportal, portali zyrtar i Kosovës, tregon që kjo tokë është tokë shtetërore. Domethënë nuk ka parcelë ndame, nëse shohim çtu, vila është një çtë pjesë ndërtuame. Okej. Okay. Çtu shihet rruga që vjen prej rruga që vjen prej Mitrovicës, tuneli, çtu është një tunel. E realisht ky e ka shfrytzuar çtë pjesën çtu. Okej. Okay. Çtu është një rrugë e devijuar që në farë mënyrë është në nëse mbyllet tuneli është dushmira pa tjetër ka rruga akti. Okay. Që e ka, më thonë, e ka privatizu këtë farë pjese shumë strategjike nëse e shohim. Këtu shihet ujmani, mirë po parcela si parcel nuk është parcelë ndame, do më thonë është parcel, është një tërsi. është tokë shtetërore. Tokë shtetërore. Duhet me qenë, se këtu në Gjeoportal nuk jemi informacion a është tokë shtetënore ajo, po si parcel shifet që është një tërsi. Okay. Kër është një tërsi, është që nuk është ndane si parcel, vetëm pjesa këti. Paka shumë i pat rënë 20 apo 30 ari, 20. Rreth 20 ari, është dhe më thonë si përfaqa që kjo e ka... privatizu. Adaptu, e ka privatizu, e ka personalizu. Për vete. Që kjo është e rruga, do më thonë qëto që atje në altë tuneli, do më prej këtujt kur të vjen për Mitrovicës, që kjo pjesë ashtu është tuneli që dëpërton dhe latje, e këtu është rruga private e këti. Këtu i ka dhe një parë shkallë që i ka lidhë, si duket me plazhën po shtu që delë në... Mu rezit këtu. Për vete. Për vete, së është orientimi është shumë e rëndësishme, është, do më thonë, pamja është komplet një jug, më thonë ka edhe orientim të mirë me djelin, edhe raport me pamjen e ka gjithë pjesën ma të mirën të mundshme që është nështë anë natë pjesë. Okej. Okay. Kurse Veriut ja ka këthu shpinën. O, veç djelë, a? Veç djelë. E tash, objektet, që shifët kjo, është, na e kemi cilësu tre objekte, do më thonë objekti një, dy, edhe këtu një objekt ndims. Skara. Po, skara. Skara punon. Pjesa që të janë hymjet që i ka tash, kjo kështu kërë nëse shumë si arkitekt, nëse kërkon një vlerësim tonin profesional, shiet që edhe ka shiet dhe s'ka shiet ma shumë do këtë si një vilë që u bo, të pa, të shtu, ju ka shtu kërkesa, ju ka bunë ashtu edhe një ase, ka shtu dhe atë pjesën. Edhe pse kërë e shek shtu si struktur, do këtë që u punu të njëjtë në ko, po si plan do këtë që u bo pjesë. Pjesë. Atje duket një... I ka në ardhë një 1 milion, i ka investuar... I ka shti edhe qatë të ashtë. Qa shtu të pak... Masi e ka bo dhe bazenin, bazeni është me mozaik krejt komplet, dhe më thonë, është vish vlera a bazenit, logaritet që është ku përmi 60.000 euro që ka kushtu. Okej. Objektit si objekt, krejt objektit, qëfar hapsire... Dhe më thonë, parcela, në ku përmi 20 ari është logaritet. Objektet janë të ndane, na i kemi ndane se delë rënd të paramasat, ja kemi bodhë një para logari, dhe më thonë diku 2500 metra objektin një logaritet që i ka, e kemi para gjyku që i ka një podrum, që na është ta mundet me pas hala ma shumë podrume, po të u bazu prej pameve, prej terenit, e kemi para gjyku që i ka një podrum, objektit 2 i ka 820 metra, edhe objektit 3500 metra, dhe më thonë diku përmi 3500 metra, gati 4000 metra logaritët që është ndërtim. Këtu ne kemi bot disa logari, dhe më thonë prej punëve dhe o dhjet që aja pjesë është shumë e fështirë për me punu, përshka këtë terenit pjartë, dhe më thonë punët e dhe o relativisht e ka një kosto mjaftë madhe, edhe rruga më shku dhejrë atje, dhe më thonë gjitha ato e ngrisin koston. Në bazë të disa logarive që kemi bëtu bazu në si përfaqët në luksin që e ka, e kalon vlerën e 5 milion...
Okej, okay, është diku 3.300.000 vetëm pjesa e brendshme, edhe interieri diku 1.900.000, domethënë diku 5.100.000 del vlera lidhë rond lutna, diku 5.100.000 shihet që ka shumë me kushtu kjo vill. 5 milion. 5 milion, po. 5 milion me mrena. Pa llogarit token që s'ja ka blesh ti. A dalin prej fillimit do të thotë prej furnizimi me atë. Po e para, domethënë e para në llogaritë punte dhëut. Punte dhëut. Punte dhëut parashit diku 270.000 që kanë bujt me kushtu punte dhëut, për shkak se terreni është shumë i pjart, ka 9 tokë shumë. Domethënë llogaritë që ja pjesë sot që duket thash ti xhelbrem, po është dashur të bëj një herë një grop shumë e madhe për më shumë muaj. Pastaj rrafshimi, nivelizimi edhe tjetër. Pa llogaritë a janë të lidhen në mes veti se potencialisht të objekte mund të qenë të lidhen me 9 tokë në mes veti, që gjitha ato kanë masën e një kosto e punë nën toksore normalisht kanë kosto Objekti parë. Po, objekti parë që është shtëpia kryesore, objekti parë. Shtëpia kryesore 1.800.000, orientimisht me 2.540 metra. Po flasim vetëm materiali. Ndërtimi, vetëm pjesa e jashtme pa llogarit, pa llogarit pjesën e interiorit. A qesim do të thotë objektin e parë. Objekti parë është kjo, na çështoj e kemi llogarit, domethënë çka pjesa e objektit parë, që janë hyjmet e garazhave. Po. Që lidhet me siguri vjen prej këtu hin mrena dhe një lidhet nal, që para gjykoj që mundet me qenë lidhën e mes veti, oh. Edhe këtu me nën tokë, për shkak të komunikimit ma të mirë. Edhe profili ti. Edhe profili ti. Edhe profili. Dhe të tëtë, vetëm kjo shpia shikus të ndëruar, si pas idealit edhe zyres e ti, madenit, kjo duhet të kushtoj ofër 2 milion dhe të 1.700.000. Po, me 2.500 metra sipërfaqe. Po. Objekti dytë? Objekti dytë është që kjo objekti dytë, apo kjo është objekt ndims për, po. Për ushtrime vitnesit. Diska tjetër. Sto të këqyrë një para logaritje të objekti dytë, sa më nëtë me kushtu? Objekti dytë, dikur atë 820 metra janë të logarita, vlera është diku 574.000. 574.000. 574.000 është objekti i dytë, edhe objekti i tretë, i cili është pak më i vogël, është diku një 500 metra, edhe me pjesën e kulmit, pjesa e mbulume, pa llogari që ka poshtë, po thonë, po drum këtu se kemi ditë, po mënoj, gjitha këto janë bazume në fotot, në video cilat janë të prezentume, edhe që kjo është llogari si objekti i tretë, po nëse e shohim kështu kjo si tërsi, është 20 ari që do këta e përshtypjen që komplet kjo është edhe një objekt tjetër për fundi. Për fundi, okej. Okay. Ose nëse largohëm rënë vishë pakës, nëse largohëm rapa, më dhënë, kjo, që kjo niveli 0-0, ta quim, krejt vazhdanë, prej fillimi dhe në fund. Okej. Okay. Që tereni si teren ka qeni pjertë, pa i është gropue, mase në është drejtu ku unë zërë komplet kjo pjesa e në në tokës. Që në ashtë ta kishme qenë shumë interesant kjo pjesa në në tokës mu ditë. Qa është? Qysh është? A kemi edhe pjesën somënët me kushtu gjelbrimi, jo pjesa tjetër? Po mure të rethu se parterën e kemi logaritë pakës një 270.000 euro tu bazu prej apsirave gjelbruse, fushat sportive. Apsira gjelbruse, so ke? Apsira 2.700 metra, të më thonë 27 ori diku, është 136.000 euro. Fushat sportive 25.500, to logaritë prej dimenzioneve 425 metra, edhe parterë për levizja ato... Kubzat edhe ato. Po dhore një kurrë 50.000 euro. 50.000 euro. Sa ma shumë të shenojmë se cilin pozicion, që total del diku 278.000. Po. Ishina është diku 450 metra kub, me dimenzione sa herë sa rënë... U konë 12 me... 4 e gjysë. Po, 12 me 4, do më thonë, diku janë një 5-60 metra katror, si metrë kub 450, është 63.000 euro që është logarit, edhe perimetri muret e gjithë villës, gati 100.000 euro në vrim. Do më thonë, vetëm në mure është investu gati 100.000 euro. Muret rrethusë, se nëse e shojmë, i gjithë perimetri i shpis është i rrethunë. Plus kjo pjesa këtu për para, e cila e ka ndresh rrugën për... Për pjesën e... Plazhës. Po, plazhës. Edhe interieri që është logarit... Interieri, a e shojmë edhe, e kemi edhe vidon, po besoj, vidon mrena, pak. Po, që ku i kemi edhe këtu, është incizim amatur, po shijet luksi mrena. O më thonë, nëse mu i mja bo pauzë,
niveli cualiteti i parketit, domethënë është ujë me bu pauz, po, okay. po vazhdojmë. Po megjithatë shihen që janë sande kualitative, gjithta janë me gurin natyral punune, tavolinat, lekur, dyshemeja, dru natyral, xham, gardhi, xham, shihet që ka një stil të përzim, të luksit, pakës me atë tendencën për me tregu që kush jemi, atë kush jemi na. Që realisht në arkitekturën tonë nuk është stil i cili vlerësohet shumë, po kjo saksisht kallëzon për nivelin e tij për me tregu se kush jam unë që çfarë, që këtu tash nëse shohim pjesën e podrumit, biliardo, tregon që ka dhënë në tokë, cilën na nuk e dim shumë sa ka të qysh është. Sa ta mërë menje që i mundet me qenë edhe kjo pjesa e brendshme? Po, na kemi paragjyku që e ka një katë, okay. Në më thonë, një katë objektin, një dhe objektin, dhe kemi paragjyku që e ka një katë, mirë po mundet me pas ma shumë, adhe është e pa, mundet me shku deri në 27 ari, në më thonë, 27.000 metra, përshka këse mundet me qenë kretë qaja. Në më thonë, për afërsisht, sa mundet me kushtu mrena, vetëm... Na, interierin, bas logarive, diku rrëth 1.900.000, na del vetëm interieri që i ka kushtu. 1.900.000 euro. Veç interieri. Në total, diku del 5.1. Do me thonë... A ishti veprat e artit e ato pëselën e tjera që nështak mujnë me ndru komplet, shien disa vende që ka dhe veprat artit prezentune, që mujnë me pas edhe një kosto shtesë. Në bas të stilit, po shoh që është stil tek persona të cilët pasurohen shumë shpejt, edhe kanë qef me tregu vetën, me tregu një favloj luksit të kohës. Po, pjesa mrena me pjesën jashtë ka shumë dallim, që kalzon një jo stabilitet në kërkesat raport me realitetin, këto janë të lidhë në kryesisht me pamje, përshka këtë pamje së mirë, janë dritarët, ka gjithë ka dritarët të mdoja, përshka këtë pamjes. Stili tash të këtu është një përzimje, kjo me këta nuk kanë kur farë lidhë këto në mëzveti, apet e kanë një farë arkitekturë bregdetare të aquajmë, edhe pse nuk kemi këtu në bregdet, për shkak të liçenit që qështë ta jep për shtypjen. Kurse pjesa mrena është tipike një keq, një tendencë për me tregu sa shumë kam. Sa i përket leje, se është diskutu edhe shumë, leja. Po besoj që... Jo, pa unda parcelat i smutësh asme apliku për leje. Po, po. Që kjo, jo, që... Po, edhe në shumicën e rasteve në këtë hapsir, lejohet ose deri në vitet e 90, 91, 92, është leju ndërtimi vetëm e objekteve të drurit. Për shkak të afërsis me liçenin. Nuk lejohet ndërtimi objekteve të forta, vrashta, ma dje kemi edhe refuzimin e lejeve të shumë ta të cila ka ndodhë në disa prej liçeneve tona të cilat i kemi këtu akumuluz. Në tëtë, nuk ka drejt me ndërtu. Jo, për planet janë shumë kjarta që resurset natyrore kanë perimetrin e vetë cilat nuk guxojnë të ndërtuot për shkak të rrezikut të kontaminimit të ujrave apo resurseve përgjithësi, kështu që kjo asë nuk vjen shprejë që ishtë dashë mu leju më ndërtu aty, po edhe nëse e shohim që nashta më s'kanë bo ata për shkak udhëhecis vete, mundësive të vete, apo edhe vetë me vetë vete nuk kanë s'janë në regullë, se asë nuk e kanë parcele në ndane, asë nuk figuron si zonë ndërtimit, në më do nga e kanë ndërtu ato kështu të veç për qef të vetin. E që është njësa shumë i rancishëm, që kjo vilë për më ndërtu minimalisht, nëse punojmë pa unë alë që dhe kemi kretë pare të nëndajt, minimalisht nja 2 vjetë ishtë dashë për bobë. Po, a? Po. Kjo kemë 2019 nuk figuron. Jo. Në drënë, gjirume, pre Arben Lapashticës, pre Kamermonit, nuk figuron tjetë... O, dhe do këtë që a ndërtim i ri, do më thonë, është dhe mund shme 2020-2022 ndërtu. Mirë po, është sani madhe dhe kërkon ko për mund ndërtu. Normalisht këtë trekon është adhe për qasjen tonë, da jasaj pjesët që nuk kemi pas as informat, as ma herët vesh e kemi pa këta, po shpresojmë që t'i gjithë një zgjidhje krejt kësajnë. Sa mërët me kushtu me të arët i dikësh, në ashtë asë dhjen, edhe qiqi, po dhe t'kësht tjerë, edhe me tonë ideal, më ma planin e sësaj shpisë, qështu po du, edhe sa mërët
planet... Sa mëllet me kushtu. Po flasën, nëse merë dorën të une, po një përshindje kështu. Jo, normalisht, na... Puna jonë është lidhë dhe me kërkesat, dhe më thonë, varësisht për kërkesat, nëse kime pas një kërkes për një shpi, terenit, nivelit, tilë, që ka detale, specifika, veçanta, edhe kosto është ma lartë, prej dalim prej kur ka rase që janë kërkesa ma modeste. Një planin një soj shpije, minimalisht që shdash me kushtu vlera është 150-200 mijë euro. Deri në 200 mijë euro, një plan. Dhe të mi ashtu ati 5.1-shit edhe një 200.000. Edhe një 200.000. Është, nëse ka marraj me qenë sa ndurë, nëse e ka ndërtu. Jo, është puna, është pjesa dhe interierit, është pjesa dhe oborit, pishinat, gjitha ato po folim një plani mirëfillt, edhe pse këtu do këtë që është punu, do këtë që është punu me plan, nuk do këtë që është punu viç hajtë, thire mjeshtë që atë edhe është shpije cila është e mendume, është shpije cila është e madhe, logaritën e mirë. Edhe kualiteti punës për bëse që... Do këtë që është okej. Që shumë i mirë, i pas e në vijë. Po, do këtë që është okej. Adi nuk është nivel, ku me ditë sa, po mendoj që është një nivel kështu mbi mesatare dhe kualiteti ndërtimit. Ishtë pamjen spektakulare, ha? Pamjen, do më tonë që e pjesë a marë rëndësishme kësaj vilë, është pamja... Me u paku kjo tokë, sa kishë mujtë me kushtu? E, ta është i kjo, nëse logaritim 27 ari, po më do këtë ke, 27 ari, nëse logaritim, ta është i kjo është tokë që shqitët ofër, që këtu plazha. Që këtu plazha ku përshqit që e pjesë. Po, para me... Hajde, që përshqit që e në Batlov, diku, pak më lalë. Tash, me që të pojme me asoj, nëse logaritim 20 mjarë, diku 500 mjarë, është dashme po veç toka. Veç toka? Veç toka. Veç toka, kështu që i bjen, sa kja 5 pik... Gati 6 milion në rrivi. Gati 6 milion, si me tokë, me kretë, me blejë, me ndërtu, me... Pjesën e braba, më falni, që ku shqiet këtu dheu, do më thonë që kjo ka qenë shtu të pjartë, ku shqiet kjo pjesa dheu të gropune, ku nuk kam ri, hala mu gjelbru, kjo është malë, kjo pjesë shqiet ka qenë malë, që ku shqiet edhe këtu gjelbrimi, edhe këtu kjo pjesa tjetër, do më thonë, në të dy andë, ku dash me gropu pakës ma shumë, vrejhet gjurëm të gropimit, dheut, që shqit që u bo një punë shumë e madhe edhe për punë të dheut. Do të të fundi, për bjen që e dorën 6 milion. 5 milion e 900 mi. 5 milion e 900 mi euro për ndërtimin e kësoj vile. Falemderi shumë. Falemderi dhe për josh, ke knasi, sinqerisht, që po vjen kua kur na po bisedojmë për dëbomat e kushive tonë, që edhe mas 20 sa vjetë prap na nuk përnale me këtë probleme, shpresoj që sa ma shpejt zgjidhen këto probleme, të mujmë na si vanë me ecë për parë, më marrë me se janë e pak matë mira se sa me këto që me mirë. Nësë pak ishë pullati në Gjakov, pa hiri... Valaj po, niva une, po jo, une për veti realisht, na me sërbë, jo, na me sërbë, s'kemi pasë shumë, bile asë nuk e dimë sërbishtë në Gjakovartë. Po dhe pa i kishë jetu në Gjakov, dhe në të nëntën. Nuk e dimë, a i kishë jetu atë? A kaj që asaj kuhe, po jo, jo, s'kom pasë connection me... Sa është nëse ki po rrugës, kështë pa hiri, mësë. Jo, jo. Vishë rakë kjo rastë dhe kuptua që ka qenë në Gjakovë. Rakë kjo rastë dhe u pomë. Po, se realishtë jo. Falimderi shumë, ha, Luni. Falimderi shumë për Brava. Një gjatë t'ilë. Faleminderit shumë. Po shkojmë, po shohim prej radoqisit, po dalim të Krelan me Rena. Edhe pas taj e kemi zëtri që qalën këtu në vjenë Musafir.